shumë kujtime në këtë stadium i lidhin Llapianët me Fadil Vokrin. Pikërisht në këtë vend, ai e nisi karrierën që më pas do ta shndronte në legjendën e futbollit kosovar. E ndonë se në fush jo, Vokrin po dojeva si shumë shpejt do të mund ta shohin diku tjetër të skalitur në bronz. Kjo ishte edhe kërkese vetë qytetarave të cilet e ka marë parasysh ekzekutivi lokal. Por këta të fundit, financimin për krijimin e kësaj vepre po e kërkojnë nga dikush tjetër. Ne si institucion lokal jemi interesuar për këtë çështje dhe së shprejti pritë të adresojmë dhe si kërkesë zyrtare drejtu Federatës Futbolit, si kërkesë zyrtare për por mundësin e financimit e këti projekte që shumë e rëndësi për qytetin e Podujevës. Komunës do t'i mbetej të kryente një pun tjetër për këtë projekt. Komunës i takën që të caktoj lokacionin e përshtatshëm në hapësirat e saj publike ku i ka, ku mund të vendosin një shtatore e till. Realizimi këtij plani do t'a gëzonte shumë trajnerin e parë të Vokrit. Kjo me që një kërkesë të tillë kishte bërë edhe veti Idriz Mehmeti. Këto ka lind, këto ka rrit, këto u rrit pe sport, pe futbolit Llapian, është kënaqësi e madhe me pas për ne edhe veç ne jo, Llapianët, po edhe krejt Kosova, edhe krejt ata që dinë çfarë sporti, çfarë futbolli. Nga Federata e Futbollit e Kosovës i than klanit se një qendrim në lidhje me këtë çështje do ta kenë kur të pranojnë zyrtarisht kërkesën nga komuna e Podujevës. Në rast të përgjigjes negative, atëherë qeverisja këtij qyteti ka në plan të gjejë donator tjerë të jashtëm, apo edhe të shikojë për mundësinë e financimit me buxhetin e vitit të ardhshëm.